Mirëmëngjes, nderuar shikues, është fleshi informativ me News 24. Sot është parashikuar që në kuvend të futet për votim amnistia penale. Mbi 700 të dënuar do të përfitojnë prej saj nëse ndryshimet ligjore miratohen. Në projeklisht thuhet se nuk përfitojnë nga amnistia personat që kanë kryer krime kundër njerëzimit, krime seksuale, vepra kundër fëmijëve, martesës dhe familjes. Ministri Ulsi Manja tha se nga amnistia nuk përfitojnë personat që janë duke u hetuar nga SPAK. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe deputetët e tij nuk do të marrin pjesë në seancën plenare të kuvendit ku pritet votohet ligji për amnistinë penale. Basha tha se do të votojnë për amnistinë vetëm kur të pranohet amendamenti i Partisë Demokratike për protestuesit. Gazmend Bardhi deklaroi se grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të vijojë me bllokimin e seancave dhe se nuk do të votojnë amnistinë penale. Sipas tij, deklaratat se Bledion Nallbati ka propozuar një amendament për të falur edhe të dënuar nga gjykata e posaçme është një dezinformim i bërë nga deputeti Flaren Dreca. Bardhi akuzoi edhe gjykatën kushtetuese për marrëveshjen me Italinë, duke u shprehur se votuan të diktuar nga qeveria. Partia Socialiste ka nisur riorganizimin në kuadër të zgjedhjeve parlamentare të 2025-s. Edi Rama, kryetari i saj dhe njëkohësisht edhe kryeministri i vendit zhvilloi një mbledhje asambleje online ku kërkoi antarësime të reja dhe plotësimin e kuotave gjinore në disa organizata të partisë. Në gjyqin kundër Leonard dhe Erlis Dukës për vrasjen e Santiago Malkos ka dëshmuar Ilir Selmani, i cili është dënuar me 28 vite burg për të njëjtën ngjarje. Ai pretendoi se ishte dënuar me provat manipuluara nga zyrtarë të policisë, ndërsa u shpreh se është paguar 500.000 euro për dëmtuar vëllezrit Duka. Një fëmijë 10 vjeçar shfrytëzoi në rrjetin social TikTok nga babai dhe gjyshja e tij. Këta të fundit përfunduan në prangat e policisë Kuçovës pasi akuzohen se shfrytëzonin të miturin me qëllim përfitimin nga rrjeti social. Pas kallëzimit që bëri në polici, nëna e 10 vjeçarit u prangosën nën e birë Natasha Rombula dhe Armando Kumaraku me banim në Saran. Në rrjetin social TikTok, gjyshja dhe jati publikonin video të të miturit i cili përdorte fjalë denigruese dhe banale. Që prej shëmbjes së pjesëshme të aksit rrugor Korçë-Ersek, qarkullimi i automjeteve është devijuar drejt rrugës vjetër. Drejtuesit e automjeteve të cilët duhet të shkojnë çdo ditë drejt Korçës shprehen se ndihen më të sigurt të përdorin rrugën e vjetër, ndërsa pohojnë se rrezikohet të shëmbet edhe një pjesë tjetër e rrugës për shkak të pjerësisë së lartë. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump deklaroi se Alexei Navalny ishte një njeri shumë i guximshëm, por ndoshta nuk duhet të ishte kthyer në Rusi. Megjithatë, ai nuk fajsoi ndonjë person konkret për vdekjen e papritur të liderit të opozitës ruse. Në një intervistë për Fox News, Trump e krahasoi veten me Navalnin, duke deklaruar se po përballej me ndjekje penale të motivuara politikisht. Bashkimi Europian miratoi të mërkurën paketën e saj të 13 të sankcioneve kundër Rusisë, njoftoi presidenca belge BE-s në platformën e mediave sociale X, duke konfirmuar atë që burimet i kishin thënë më parë për Reuters. Paketa e re sankcioneve do të shohë afro 200 subjekte dhe individë rusë të shtuara në listë. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të gjuhës amtare, Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit organizoi tryezën e rrumbullakët lëvizjet në gjuhë. Në këtë tryezë të ftuar ishin personalitete të fushës së gjuhësisë, letërsisë, gazetarisë dhe arteve, të cilët kumtuan konceptet dhe ndryshimet e gjuhës didaktike, letrare, artistike. News 24 ishte pjesë e takimit duke i dhënë rëndësi nevojës që ka vendi për një kujdes të shtuar për gjuhën amtare. Një konferencë ndërkombëtare mbi kujtesën e së ardhmes, ruajtjen e historisë padëshmitar, kanë nxjerrë në pa një propozim për një statuitë Enver Hoxhës që do të sillte para. Një studiues gjerman, ndërsa vuri në dukje rëndësinë e dijes mbi të shkuarën, tregoi biseda me politikan të lartë vite më parë. Ishte flesh informativ me News 24.